Bora Zemani. Vazhdon të jetë emër shumë i përfolur në mediat rozë. Që kur ajo e udhëhoqi emisionin e dashurisë, por po thënë, Bora Zemani pat një vëmendje të madhe. Po lidhja saj me aktorin, Donald Veshaj, bëri bujtë madhe duke qenë gjithmonë në fokus të medjave shqiptare. Bora Zemani sot është një femër shumë e lumtur dhe këtë shpreh përmes fotove. Ajo që ka bjen sy është se ajo i ka fryrë sërish buzët. Megjithatë, sërish Bora Zemani po duket, po, ajo bora e njëjtë dhe ma gjepse.